240 maturant nga qyteti Shkodrës dhe njësitë administrative janë nënshtruar gjatë së martë sesionit të dytë të provimit të gjuhës së huaj. Sipas drejtorisë arsimore rajonale të Shkodrës, pjesa më e madhe e nxënësve janë përsëritës, si pasojë notave jo kaluese. Ndërsa një numër i vogël e zhvidojnë këtë provim për herë të parë. Procedurat janë të njajta, siç janë në fazën e parë të provimeve. Gjithsej, në sot janë 240 maturantë, që janë një pjesë e madhe që kanë ngelë përvjeshtë, një pjesë janë që kanë ardhë nga jashtë dhe duhet me dhanë disa provime, apo janë një pjesë të cilët nuk kanë pas mundësi për arsye të ndryshme me zhvillu provimin dhe vinë dhe e zhvillojnë. Gjatë ditëve në vijim, maturantët kanë edhe tre datat e disponueshme për zhvidhimin e provimeve të maturës. Data e zhvidhimit të dytë të vjeshtës, pra gjuhës shqipe dhe letërsisht, është data 2 shtator, me 6 shtator është matematika dhe provimet me zgjedhje janë me 10 shtator. Procedura e zhvidhimit të provimeve të sesionit të dytë është e njëjtë si në sesionin e parë, tek si ka patur gjithsej 25 pyetje, nga të cilat 13 kërkesa janë me përgjigje alternative, që vlerësohen me nga 1 pikë, secila dhe 12 pyetje me zhvidhim që vlerësohen me 37 pikë.